Një 27 vjeçar ka rënë në prangat e policisë së Pogradecit pasi shpërndante kokainë dhe mbante armë zjarri. Sipas njoftimit të policisë, shtetësimi iniciale FB rezultoni dënuar më parë për vrasje dhe vrasje e mbetur në tentativë. Uniformat blu i janë vënë në ndjekje 27 vjeçarit pas marrjes së informacionit se një shtetas me precedent kriminal posedonte armë zjarri dhe shpërndante lëndë narkotike në qytetin e Pogradecit. Gjatë kontrollit fizik të automjetit dhe banesës në lagjen nr. 1 Pogradec, 27 vjeçarit ju gjetën në një çantë krahu një shufër metalike me mbishkrimin policia, 2 armë zjarri pistolet, një silenciator 3 krehra, një shkop metalik, një pako me lëndë narkotike, të dyshuar kokainë, 5 aparate celular, 2 karta bankare, një pasaport biometrike dhe një shumë parash, lek, euro dhe dollar australian. Gjithashtu në cilësinë e provës materiale u sekuestrua edhe automjeti i tij, bën të ditur policia. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Korç.